Zoti Spaho, deputetët e opozitës në një mënyrë të paprecedent janë mbledhur ditën e sotme në Strasburg. Cili është qëllimi dhe çfarë synon ky aksion në derën e Parlamentit Evropian? Spari përshëndes teleshikuesit e Ora News nga Strasburgu. Qëllimi i kësaj proteste është të sensibilizojë opinionin ndërkombëtar, por në radhë parë deputetët e Parlamentit Europian për gjendjen shumë të rëndë në cilën ndodhet demokracia në Shqipëri. Sot në Shqipëri të gjitha pushtetet janë akaparuar nga Edi Rama dhe ka filluar një proces i çmontimit të opozitës. Mjafton të kujtoj që tre drejtuesit e tre partive kryesore opozitare janë në dyert asaj që përbën një drejtësi të komanduar, Zoti Berisha, Zoti Meta, por edhe Zoti Mediu. Më shumë se sa kaq, problemi është i lidhur me zgjedhjet. Në Shqipëri nuk zhvillohen zgjedhjet lira e të ndershme. Dhe nga kjo rrjedhin të gjitha fatkeqësitë pastaj që e shoqërojnë vendin në të gjitha fushat. Kapja e pushteteve, mosvillimi i ekonomisë, varfërie të skajshme, cila në fund përmbledhet në atë që njerëzit largohen. Ne kërkojmë që zgjedhjet e vitit të ardhshëm të zhvillohen me një qeveri teknike në mënyrë që të minimalisht të garantohen kriteret për zgjedhjet lira të ndeshme sipas OSBE-s Odirit. Dhe këto janë disa nga synimet tona me këtë protest që kemi organizuar këtu, por edhe me takimet që po zhvillojnë drejtuesit e grupit parlamentar me drejtues të grupeve parlamentare të deputetëve të Parlamentit Europian. Faleminderit. Faleminderit.